Krimi mjedisor do të konsiderohet, dënohet dhe penalizohet si çdo krim tjetër. Në prag të fillimit të aksionit të madh të pastrimit të Shqipërisë, ministrat Blendi Klosi dhe Fatmir Xhafaj zhvilluan takimin me prefektët dhe drejtuesit e policisë në qarqe, për t'ju bërë me dije se do t'jenë aktorët kryesorë në terren të zbatimit të ligjit të ndalimit të krimit mjedisor. Ligjit do t'a shpërso, deklaroj Klosi, që ju kërkoj drejtuesve të policisë të jenë me të njëjtin vullnet të angazhuar në këto operacion, ashtu si në ato të ndalimit të vjedhjes e energjisë elektrike. Aksioni i madh i energjisë elektrike u bëi suksesshëm, sepse pati një bashkërendim të shkëlqyer me forcat e rendit. Pati sukses shumë të madh se të gjithë njerëzit u trajtuan në mënyrë të barabartë. Pra nuk ju la njërit të vjedhë energjinë elektrike dhe tjetri të ndërprit. Po të gjithë ata që shkelën ligjin, u përballën me forcat e ligjit. Klosi ju kërkoi drejtuesve të policisë që çdo biznes apo individ që ndot mjedisin të trajtohet dhe penalizohet njësoj sipas ligjit. Pra ne kemi nevojë vendosim legislacion penalizues. Edhe rregulla, edhe dënim të barabartë në zbatim të ligjit. Si do bëjmë këtë? Për këtë duhet një strategji e përbashkët. Organet e rendit janë më se jetike, janë më se domosdoshme. Për të pasur një mentalitet të qartë që shteti dhe ligji të dënon. Ashpërsimi i ligjit kundër krimit mjedisor do të bëhet edhe në funksion të një turizmi që do të ndryshojë qasje, deklaroi ai. Dhe duke folur për turizmin, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj tha se ai do të konsiderohet prioritet thelbësor për qeverisjen në mandatin e ri dhe siç tha ai, do të ketë mbështetjen e nevojshme.